Emër mbi emër Gjejlan? Gjylan Emzeu. Nga vjen? Nga cili qytet vjen? E, nga Fushë Kosova. Nga Fushë Kosova. Gjejlan, ju keni thonë që keni një problem, Po. Ju jetoni me qira, Po. keni një djalë, Po. nuk i keni kushtet ekonomike. Po. Njëjtën kohë ballafaqoni edhe me një jetë bashkëshortore që nuk është shumë e mirë. Po, në jetën teme gjithë kum pas probleme, jetoj me djalë, kam nevojë shumë për një shpi, tonë jetën nëpër rrugë e kum pas, shumë kam nevojë për një shpi. Gjejlan, ti e ke pas një bashkëshort. Bashkëshorti yt? Po, gjithë kur s'e kum çu mirë me ta, dhunë familje gjithë kum pas, ai në burg është. Është përdorues i substancave? I drogës, po. I drogës. Sa ka qenë e vështirë me bashkëjetu me një drogaxhi? Gjithë probleme, gjithë që 9 vite, unë gjithë kum pas probleme, qështu, qysh kum mujtë e kum shty, shpi s'kam, me qira jetaj. A ka pas dhunë nga ai te ti? Po, gjithë. Gjithë kena pas probleme, ka shtu dhunë përmi mu. Më the, kur na folëm para se të vish këtë emision, më the që ai të ka kërcnu për me të pas ty gru. Po, po, fillimi më ka kërcnu, po tani Allah ma ka kërcnu? Qysh të ka kërcnu? Ma ka qu, më ka kërcnu me familje, me vlla, fillimi kur unë e ku marrë për burrë, ja me marrë, ose me ma myt një vlla, po ka pak ka pak tu jetu me ta, normal, që tani kena jetu bashkë, me ta shtatzana me djalë, po gjithë tonë jetën nëpër rrugë kum nejt, është shumë e pin drogën, kokainin, nuk sillet mirë me neve në shpi. Kohëve të fundit më ke thonë që për të konsumu kokainë, ai të ka përdorë edhe socialin e djalit, socialin tënd. Po, Ka vjedh, ka arrit me vjedh dhe sende për me i shit. Po, ka vjedh shpijën e ka vjedh, për me i shit për drogë, na bëjke probleme në shpi, pa ai po gjinet tash në burg, unë kam nevojë shumë për një shpi. T'i bëj një pyetje. Po, të lutem. Sa e vështirë është për ty t'i përgjigjesh djalit në këto kushte ekstreme që je? Nuk ni edhe mirë, po të kallzoj. Sa është e vështirë për ty kur nuk i ki paret edhe djali yt kërkon diçka kërkon diçka prej teje ti s'ki me ja plotësu. Po, po. Kisha pas qef një shpi me i ba kushtet e djalit teme, se shumë më dhimet, shumë kena ik. Po kërkaj pi shtetit një shpi, po venin e kam, me dokumenta e kam. Kisha pas qef shumë për një shpi kush ka mundësi mu më përkrah.